Në emisionin e radhës Kultura në Alpsi, do të mësojmë më shumë për vendimtarinë shkencore e adetare të profesor doktor Mamet Shatri. Ku mbaroi studimet profesor Shatri dhe për çka u doktorua? Pse u ndalua botimi veprave shkencore dhe kur? Ku vuajti izolimin? Pse emigroi në Suedi? Sa vepra historike dhe monografike ka botuar profesor Shatri? Çka punon aktualisht profesor Shatri? Na ndiqni këtë të shtunë në orën 20:30.